Ashtu si SPAK edhe gjykata kushtetuese ka refuzuar të jetë pjesë e Komisionit Antikorrupsion që drejtohet nga socialisti Fatmir Xhafaj, në një përgjigje që kushtetuesja i ka kthyer kuvendit kryetaria Holta Zaçaj, shprehet se nuk mund të marrin pjesë në komision. Gjykata kushtetuese i ka thënë jo kapjes së shtetit nga Rama, teksa konfirmoi sot se ka refuzuar kërkesën për të dërguar ekspert dhe përfaqësues në tryezat e punës së Komisionit Antikorrupsion. Reagimi i kushtetueses ka ardhur pas ftesës që ju drejtua nga Komisioni i Institucioneve Kushtetuese në vend, përfshi edhe ato të drejtësisë lidhur me ligjbërje dhe një emendimi apo veprimtarinë e këtij komisioni ad hoc. Komisioni Antikorrupsion u ngrit nga majoranca socialiste me një përbërje prej 11 anëtarësh ku 5 vende i takojnë opozitës, e cila nuk ka marrë pjesë në asnjë mbledhje. Kreu i komisionit Fatmir Xhafaj i drejtoi kërkesa për bashkëpunim institucioneve publike të cilat ushtrojnë funksione në fusha me risk për korrupsion sipas vlerësimeve që bëhen në raportet e Këshillit të Evropës. Thuajse të gjitha institucioneve për të përcaktuar përfaqësuesit e tyre që do të veprojnë pranë nën grupeve të komisionit dhe grupit të ekspertëve që merret me çështjet e korrupsionit.